Ndruar shikues, ja ku erdhi koha që të jemi sërish së bashku këtu te këndi diskutimit. Sot do të flasim për një temë të ndihshme në shoqërinë tonë, e cila konsiderohet të dhimbje për mbar shoqërinë. Do të flasim për të pa gjeturit, do të trajtojmë këtë temë me një person i cili është shumë i fuqishëm dhe nuk ndalet asnjëherë së kërkuari zgjidhje dhe së kërkuari përgjigje për të pa gjeturit e luftës së fundit në Kosovë. Ai nuk ndalet asnjëherë deri sa të bëj gjetjen e së cilit familjare, së cilit trup që ka zhdukur në kohën e luftës në Kosovë, në mënyrë që sa do pak të shuaj apo të zvogloj dhimbjen e familjarve të cilët presin tash e 21 vite që të din për më të dashurit e tyre, për kufomat e tyre, për trupat e tyre, se ku gjinden dhe për ti, ta quaj mashtu, për ti riadhvesuar dhe ti sjelin pran vendit të tyre. Këtë temë pra do ta trajtojmë me Bacin Bajram Qerkini, që është përfaqësues i familjeve të pagjeturve në vendin tonë. Bac, kam knatësin që e kështu në emisionin tonë. Bismillahirrahmanirrahim. Unë kam edhe një knatësi veçantë të emisionit për këtë studio, se cilën shumë e përshëndesni në emën të gjithë muslimanëve në Republikën e Kosovës. Faleminderit shumë. Rastit pagjeturve është një breng, një plagë të gjithëve, pa dyshim. Por edhe pas 21 viteve ka prej tyre të cilët ende nuk dihet se ku gjinden, apo ende nuk janë, apo nuk ekzistojnë të dhënat për ta se ku gjinden. Cila është gjendja e deritanishme? Sigurisht që jo e kënaqshme. Të folësh për këtë temë është jashtë zakonisht e rëndë dhe kërkoj falje mas pari prej familjarëve të cilët kanë me në përqilë dhe në përqilën, se ndodhë se ndokush edhe preket kur flasëm për personat përgjetën edhe qashtja e tyne se si pa trajtohet në këto dit e funit apo të thëmë në këtë përfundimin e këti muj apo të thëmë që me 10 dëtor është e drejta e njerëzit elementare për neve, elementare e drejta është për zbardhjen e fatit të pagjeturit, çka po punohet dhe si është gjendja. I kemi edhe 1642 vet, dikon shkon 43 mirë, por 1642 diçka, mos ti thom sakt numrat se po prekën janë çka që je ky që kur po thotë çka. Për të cilët për mi 1640 vet të pagjetun, nuk mund tash një familjar me qenë i kënaqën me punën të erë kanë bu. Kër flasëm me institucionet apo kër flasëm me dikën tjetër, thonë jo po se në Kosovë kanë qenë 4.000 diçka. Mësi bëni logari, mësi logarit një ata që jenë komi tokë, mësi logarit një që i kanë gjetë aborët plëtë, mësi logarit një që ata që i kanë gjetë mas luktës plëtë rrugët, po edhe aborët e gjamive i kemi gjetën plëtë. Mësi logarit një ata që ju i keni gjetë, që institucionet i ka gjetë, që në mikë i ka gjetë, apo leksi, por i ka gjetë vetë popullë. Si është gjendja, edhe ja këmë bërës familjarën dhe thonër, gjendja është personove të pagjetën në uve në kryqë. Që do të thotë? Pse do të thotë, ose qka do të thotë në uve në kryqë? Në që se i vesëm vendorë të cilët duhet të merën me këtë qashtje, ata me njëherë e qesin fojnë të Ormiku, të Oleksu, të ndërkomtarët, apo se diku. Në që se ata i vetë, edhe ata tash e qesin këtë kohën Serbia e dinë, Serbia duhet t'i hapë dësijet, Serbia duhet t'a dinë zhenë jenin, edhe nuk shtyhet për qesi. Edhe e katërt ata shmazi, katër veni, kryqin, kur janë, tash e katër ata shka. Ne familjarët kemi kërku qysh mëti, po edhe tash, se për Serbi mështë mendojnë se e ka bon krimin asisoj edhe e ka qurë 600 km larkë për i këtë ujtë dhe të tërgënë se ku e kalonë. Ato do të mishli. Ato të biseda jënë të kota, ato biseda nuk vynë të foljet. Pra nuk është e pritshme që Serbia të tregoj për...
Po e shmunet më pitë, kur vetë këta që jo heqin Serbinë, thonë nuk e di që ka dojnë a mi obatën e njerëzve që kalzojnë ku jënë të pagjetunit. Do thotë, nuk u zonë asë me tregu, sa e ka bon krimin për me më shef, edhe i ka qurë qaqë largë, më së thamë 500 km largë Kosovës. Do thotë, para ta është në rrugë krysh, kush mundet me kry këtë punë, edhe kush duhet ta kryjnë këtë punë. Kush po merret me ne, këtë qështje? Po merren shumë për interesat ma shumë politike, po kush mundet ta kryjnë duhet pytet. Kush mundet me kry, me amshel, gojnë Serbis, me thonë qëri ku janë. Kanë tregu rastet e Batajnicës, kanë tregu rasti i Rudnicës, ka tregu tash edhe rasti i Mram i Kishenvokit. Qka është aja që kanë tregu? Kur ka dasht 5 vjetë punë Kishenvok, me qitë dhe herën këtonë, herën atonë, dhe mësë me thonë nuk e di ku janë, i kum prunë të i këtu pospodiku i kum lënë, ato ishin prolla për miza. Kër deshte ndërkomtarët me i thonën qërë ku janë, e prunë i mojën satelitorë se Kosova u përcjellë për 5 shteteve të kvitit, edhe për i qilit. Edhe kër i erë tëri që të u bashkisht ndërkomtare, ja qëj fotografinë të në që ku janë. Qka për ndodhë tash? Ata thonë herë janë 15, ndashtë edhe 17, Pronë dule një 7-20, kështu që asë një fjallë t'yne nuk besohet. Në Rudnicë ka qenë qashtu problemi 5 vjetë, mas 5 vjetë është orë një fotografi edhe në temelin e shpisë afariste u do të mirëzumin zirë 54 vjetë. Do të thotë, bashkia ndërkombëtare, ne ka bërë qysh në ka shliru, edhe më në zbutë sa do pak qashtjen e të bagjetënëve se e ka i mojës satelitur. Dhe, Bac, pse konsideroni ju se ka pak rezultat në këtë drejtim? Ne, vëllëneti politikë është i daptë, nuk është sa duhet. Në ndë, ndërkontartë për mi qitë këto, nuk donë të prishtet shpejt me Serbin, apo t'i merën përgjegje, edhe ata njerë të cilët sot e vëheqin, së kushina i murë dhe neve, është dasht t'i merë edhe ata që kanë bërë krimet në Kosovë, edhe që i vëheqin Serbin. Për ata edhe shkon kjo shumë nga dalë, jo nga dalë, po thunja ka njerë ngrijet krejt, bisedat krejt ngrijen, përshka të shtynë sa ma shumë. Unë edhe në fillim duket dhe shpeshere përdori tri gjeneratat pa gjetunit mërë me menë të pejtë 12-ës, gjinën eshnat në vështërë, që i kanë bullu me 10 knota për mësë mujtë mirëshu ma poshtë apo më që ndëni sërkurna që dhejë qëtë uri për dhe që ashtu i vjen edhe era këfomës, nuk i kanë njën kanë qitë qireq shumë i ta, edhe mërëve menë të dhe i knotave janë gjinë 15 trupat 12-es. Pra 1912-es. Kështu që këta kanë metodat lojshme për mshefjen edhe për mësë përgjegjen e atyne që i kanë bon krimet gjatë luftës. Dhe sa ka qenë numri qytetarve të Kosovës të cilet me njëherë pas luftës janë shpalë të zhdukur? Dikun me numra qatë flasëm nga bojmë. Për afërsisht? Afërsisht kanë qenë 4.000 e dishka njerës, të cilët nuk janë në gjinë. Një numër janë në gjinë në për pare, për dora, në për obore, në për zgafelat të ndryshme, veshën, qashtu. Pra janë gjendur letë? Por, ajë numër në kënë i vogët. Këj numër i tjetër të cilën është gjithë në përvorezat masive, po shkonë shumë edhe halja ma ka dole mërë me menë, asë një vorez masive nuk është kry të gjitha janë vetë gjysa. Dhe tani janë pra mbi 1640 që ende nuk dihet zyrtarisht diçka për ta. A keni informacione pse ka ndodhë kjo lloj zhdukje e këtyre personave? Pse është aq mister që nuk dihet saksisht se ku mund të jenë? Këte e ka bo
regjimi i Slobodan Miloševićit për me mujt me hub gjurmat e krimeve të cilat i ka bon një popull të pambrojtën, një popull i cili ka qenë të thuja datal i pambrojtën edhe prej thmis, se një numër shumë i vogël i bebave, ku edhe në Mitrovici kemi gjetë dy beba në shpinë e Sefërboj, ku të kollën nga të një gjyli, njona e ka një letër 6 mujsh, tjetëri e ka posa ka lindë. Dhe nona i kalon, që ato i kalon nona të ka thonë dorë zotit. Dorë zotit janë të gjitha dhe ata që kanë shku, po edhe na që jemi gjallë. Do të thotë, kriminelit të cilët e kanë një emën ata kriminelit sërbë, jenë mundu të hupin gjdo gjurëm që e kanë bënë në këtë popull. Në qëfar forme kanë dashur të humbin gjurëm të këtyre personave? Nërë ne i kanë masakru edhe i kanë largu prej Kosovës. Në ndy edhe aty ku i kanë shtim në Kosovë, edhe aty gjithqysh jenë mundu me përzi me vorrezhat të cilat kanë qenë, vorrezhat e mëshme, edhe në dërmje tynet i fusin edhe këta që i kanë masakru. Mirë po, Zoti ka dashur edhe ekspertë po, edhe njerë që i kanë po, kanë tregu se që të i kanë qika që ku përshamën së adole në pjesën e Veriut, në shumë vorreza tjera të cilat janë Kosovë që i ka pas njerë zende që i kanë tregu, por ka edhe asni prej tjera minoritete që tregujnë valojës, po mujna me flenësit që të i kanë po, ka i kanë masakru. Dhe ka për tjera minoritetet të cilët kanë marë pjesë e nuk pëmujnë edhe pak pa vdek edhe prishet për meneve masakrën që e ka bërë ndaj thmijëve apo ndaj nonave apo motrave tona. Dhe qka ka ndodhë me robat e këtyre personave para se të ekzekutoheshin? Pse robat e disa për tyre janë gjetur me një vend kurse trupat në një vend tjetër? A mundeni me në dhonë shkurt sqarim për këtë, me që ju edhe keni mjaft informata për këtë qërtje? Thuhet se i kanë gjvesh dhe kanë fillu tortura të ndryshme dhe si shumicin të cilët i kanë qashtët gjveshun, i kanë masakru, i kanë gjunë në kamion dhe disa tjere ka thonë veshuni edhe ata nuk kanë mujtë me ditë cilat janë teshat e veta. I kanë veshtë mijat, apo jenë me teshat kejtë që aty edhe ata i kanë qunë tjera voreza masive. Për shemblë, njeri prej Koprive, Semrat, Spjongjes, i Mitrovicës, Bobe Djalë, është gjinë vaganicë, kurse teshat e tynin për dhije. Mërë në me menë tash qëfar organizimi për mëshefjen e krimeve e ka bon atë ko ushtria dhe policia sërbe. Këto metoda janë metoda të rona të cilat nuk ka mujt kush me mëndu se mundet mëndodhë një të popull të pambrojtën asisoj. Edhe sëndë kësoj dite nuk gjukohet Serbia që ka bon genocid në Kosovë. Oshtë mekat i madhë se nuk ka një zonë se genocidi i Serbis është i pamotën në popullin e pambrojtën, si që kanë qenë popullin e Republikës Kosovës. Pa, dhe pas kësaj ju vendosit të kryoni një shoqat për të pa gjeturit. Pse kjo ide, cili ka qenë qëllimi juaj? Mas lufte, me njerë mas lufte, njerë nëmë ka qenë një derë për mi lajmru që se kema të dashën e tonë kështë që kështë ndërkomtarë. Pa. Mirë po, neve nga ka dukë se nuk po punon, nuk po funksionon sa duhet, asë në miku, asë kështë që kështë ndërkomtar, por të formohen shëqotat në për komuna dhe ata të morën një iniciativë, pesa këna bon edhe shumë protesta, greva, zdi dhe qka, për me mujtë me. Mirë po, para se mi botan ato, nga ka dukë të formujmë shëqotat në për komuna. Këto shëqotat kanë dhonë rezultat jashtë zakonisht madhë për shtyrjen e procesit të pasgjetën ma shumë. Se sidomos në Mitrovic ka qenë pak ma fështirë për shkak se ende i kena edhe një vijë e cila është jo
e lejume me dalë në tonën këton, mirë po, tash është e lejume edhe nuk kemi probleme me dalë, nuk kemi ato torturat se cëllat i këna pas më njerë mas lukte. Pra keni fjallën për verijun. Për verijun, mirë po, shëqotat edhe atëherë kanë gjistu edhe shëqotat edhe atëherë janë dalë me unë mike, nuk kemi në nalë, na nuk kemi nalë edhe në atë kohë. Pa, ju keni edhe shtëpin muze në Mitrovic, ku kemi qenë pra edhe ne kemi vizituar. Aty, përveç fotografive, keni edhe disa artefakte të personave të cilët janë në kërkim, apo jo? Një zyre të cilën e kemi na, thuja kemi bon edhe zyre të muzevët. Një pjesë të arkave e kemi dhonë mranën e muze, kurse tjeta e cilën na kujdestarojme edhe bashkëpunojme ende me familjarë marrëm, ende dokumentacione të rije këto tjera cene që duhet mirët prej familjarëve, mërë me men, aty janë njësa artefakte të cilat nonat, nona është non, edhe kërkoj falje nuk prekshin, por faleminderimin më të madhe ne kanë për ato artefakte nonat, qofse ka gjetë një laps, janarë kanë thonë, nuk kam ku e lonë, atëherë nuk kishte asë shpi, asë kur gjonë, qka të bojmë? Na e kemi të bu edhe disa teshat e thmive, edhe disa ljopsa, fletore, po më ndoj disa sane që cilat i ka pas thmive i jonë, dhe i kemi futun në një kërniz përshka këtë rujtjes, si të thomë një kujtim i personit që me ende të pagjetun. Këtë kishin vlerë jashtë zakonisht të modhe, se kur vjen dikush, ose kur vjen një nonëshe, thetë pëm duke të pisho ka shkrun, ose pëm duke të pisho ka e kallë cigarën, burri, apo vlau, apo e të tjere. Për ato, ata ka një vlerë jashtë zakonisht të modhe, ato që a keni po mrena në zyrën e shëqatën shtëpi muzej. Pa, dhe këtë shtëpi e kanë vizituar shumë njerëz, ma dje shumë ndërkomtar. Jo e kanë vizitu vish pak kushko pe onë miku që nuk e kanë vizitu, bili-bili edhe ushtria e në aselës të Magjunit e ka vizitu edhe komandonti i Marokianve. Ka qenë tri herë dhe ka pru qebe të thonë batënia tash në këtë gjuhën tjetër, të vekit që ju ka dhonë edhe fukareve ku edhe sëdë kësoj dite faleminderohen, që kanë prunë edhe sefte, ata kanë prunë bili-bili kur ardhë në familje ka pas lypë milë mas lufti, ushtarët i ka shti mej da pej pagës dvetë një numër edhe me prunë milë në shëqatë me shkipë. Pej atojt kanë fillu të shumë gjona, mirë po, edhe tuta faleminderoj edhe Haji Fadilin, i cili asni herë, asni ditë, thuja që ose robe që i gjujnë qytetarët, ose kurbona dikush që i pretë që nuk i vjen në atë shëqatë për që ta s'ka morë të cilët janë ende në gjenjën ekonomikë shëtë. Pra krahës këti angazhimit të madhë që bëni për të pagjeturit, ju kujdesen edhe për skamnorët? Jo kujdesen, po edhe i vizitojmë, edhe dorën zemër të gjithë gjëllorët i du njajtë. Mirë po, me një njeri cili ta mush menën edhe lëmë Kosova që e ka, unë me të vërtit, jo unë, po me të gjithë qëta që rrinë, e një sëramë nuk linë, po në unë linë gjithë dërë 100 vjetë njo, mirë po, i ka bindë njerëzit, i ka bindë të gjithë ata të cilët kanë, edhe ata që kanë mundësi të vizitojnë dhe të shojnë shëqotën, po të shojnë edhe ata s'ka mërtë, besëmni që ende nuk ka javë asë muj që ne nuk u qojmë s'ka mërve ato nevojat ma elementare të cilat janë që janë me s'ka mërë. Po, edhe këta njerëz që ju kanë vizituar dhe ju vizitojnë qdo ditë, edhe ndërkomtarë që e përmendët edhe institucion, nga institucionet vendore, ndërkomtare, qka thonë kur e vizitojnë këtë shtëpi? Interesant, nuk ka ndërkomtarë. Tënë shumë ma pak, e ndërkomtarë shumë ma shumë. Kur hinë, e se që i ka ndryshu më njëherë qërën, ndryshi kur hinë, ndryshi më njëherë kur hinë atë mrena,
përveç që e ndryshon ftyrën e vet. E flet edhe një sen, thët, ti s'pas ke qka me fol, kur gjo, se na munduam t'ja dhoni tri gjungë, një literaturë të shkurt, pa. Edhe t'i kalzojmë qysh këpej, kur një thëmelua qysh, dhe t'le se s'pas ke nevoj, kur gjo me fol, po flasin këta vetë. Po këta nuk flasin, tha, po flet vepra ju, po flasin edhe këta vetë. Edhe nore një këqyre dhe morën atë fotografi, edhe asë një është dherë aty pa ju mushë sytlat. Teri sot nuk dherë asë një, dherë komtar, që e ka vizitu, edhe që nuk e kanë mushë sytlat, prej një farë mlefit të cilën i shohin edhe thmin nërë 8 vjetë aty. Pra, gjithmonë ju kanë ofru për krahje, ju kanë ofru për shtetje. Bili moralisht, po. Janë solidarizu me juve. Po. Çfarë bashkëpunimi keni ju me edhe me organizatat të tjera, me shoqërinë civile? Ne kemi bashkëpunim me të gjitha shoqatat, po edhe me shoqërinë civile. Mirë po, në një mënyrë mjerisht shumë shoqata të Republikës Kosovës përfaqësues të tyre janë futur në parti. Dhe ata, jo që i ndihmojnë, po kur të folsh për parti, dhe partin jashtë kësoj kategorie, se kjo kategori nuk donë politik, kjo donë gjona konkrete, pa. Dhe disa, na i kemë disa shoqata të cilat jena mundu, mi bindë se politika për neve nuk vazhdojnë, vazhdojnë veç pjesa homone dhe shtytja e përqeshit personave të pagjetun, por njerësht shumica jenë hije dhe në politikë. Pa, çfarë aktivitete tjera mbani përmes shoqatës të pagjetur? Përveç takimeve që i kemi me shoqata të rregullt ata, në herën e muajit e kemi edhe bordin, por e kanë edhe në një mënyrë një nej në atë shoqatë të ajteve të bohen. Gjinia femnore, kurse neve të premten ose të shtunën të bohen, edhe bisedojmë disa gjonat të cilat ende i janë pa njoftuna. Qka ju pyesin më shumë prinderit, familjarët, kur vinë aty, qka kërkojnë më shumë për juve të din? Numri i madhë dhe gjde njerit, qka ka tre dhe apo punohet për zbardin e fotit. Ka atë shumë rëndësi, gjdo informat, gjdo detaj për ta? Nuk ka informata, shumë dëpti kena informata. Por ata janë të interesuar të din? Të cilat informata i kam dhe të cilat i marrë, në informatat, mujt njëherë e mojna komendin dhe të gjithë mënona me ju të regu. Po edhe disa, pra me shpirti u poshtë i shala në gjenet, i gjojmë, gjasht kanë vdek, pa ditë për thmin e vetë se ku e kanë. Do të edhe koha po shkonë se po shkonë të zvoglu numri i prindeve, por e këna formu edhe bordin e trive, disa tri jenë afru, dhe ata mendoj se dhe të vazhdojnë edhe punën tunë. Duhet përmene tash kër jemi këtu pëska folet. Pa. Folet edhe diska tjetër të cilën gjunana vjen përshka këse disa mendojnë që e kanë gjallë thmin. Dhe ende manipulon Beogradi me ta ju thetë se i kini thmin e gjallë dhe mësë umë qitë një televizor ka edhe si që zdojnë asë me bisedu se janë gjallë përna i majnë. Bili, në Mitrovic është një numër i cili nuk bindën që shqiptarë më të gjallë nuk e manë Serbia kërkan. Edhe ajo përdoret në Mitrovic. Qka është edhe dishka tjetër që të përdoret qka flasin? Gjendjen ekonomike kanë katastrofë. Gjendja kjo kategori nuk ka përparësi punësimi, shkollimi, hajde tash qaj që ka linë gjatë luftës i ka 21 vjetë. Po në pas një vit 22 vjetë, aja edhe po këshyrin me kriju familje. Ku me kriju familje? Ku ka shpis? Shpis kanë. S'kanë, do të thotë, edhe strehim, nuk kanë përparësi asë të punësimit. Jënë mjerisht kemi kërku se ne antarë të familjes duhet gjithësysh të punësohet kësoj kategorie. Pra ka të zhdukur edhe krye familjarë që kanë lënë fëmi të vegjel? Unë e kom një dokument këtu, merë me menë 73.000 në Mitrovic kanë qenë pa dy prind. 200 gra veja, pa të zotin e shpis. Dhe kur shkon kryte familjarit shpis,
është vështirë për më kap edhe me vetë në një mënyrë gjallë jetë se Allah e gjeneshon u gjithë kujnë arishkin e jepë, por me vujtjet mdoja. Dhe thmija atyne jenë rritë të i këqyrë në përkontinira, ose më gëzu haptas për flasë, kur vinë netë mdoja, kur ka mirë bunsat, mirë edhe binë diçka. Besëmni, se kur vinë netë mdoja, gëzohen, kur vinë vakti vitrave, gëzohen. Gëzoheni edhe ju përshkak se ndjemi... Përshkak që po zvogljohet edhe... Edhe përgjithësim në një farë mjërë. Ne kemi pas një ligjë, pare me të kjo pa thonë, kemi pas një ligjë edhe aje ku i diskriminum. Mirë po edhe atë ligjë, mjerisht, ka rënit thuhet institucionet e tona apidon këton që ke punu për shembull Bajram 38 vjet Trepçe apidon kompenzimin apo të them një pjesë solidaritetit për fëmijë të cilën se di ku ka po është marrë e madhe dhe tash e 3 vjet e gjys edhe ato e kanë ol krejt nuk i jepet kërkuj e kam rri moshën nona apidon të moshës apidon të fëmijës po është e tepërt është mizeri. Është dhimbje shtesë. O mënu, Ramushit duhen të përmeni se e ka përmisu, e ka regulu, edhe përladron herën këtë komision, herën atë komision, edhe nuk mujti me qitë në skajtë. Ku sot gjinët aj dokument, ose i përmisum gjinët në komisionet e parlamentit, edhe këto dit e ka krynë komisioni parlamentit, ka petë komision qeveritarë. Do të thëtë, mjerisht, për këtë kategori, asë një qeveri nuk është interesu për të bon një leqë përstatëshëm, e se të mësë për kategorin jashtë zakonisht në dishme, në fillim thamë se është e shoqënisë, është e këtë popullit, por është edhe e shtetit Republikës Kosovës, përgjithësi jashtë zakonisht e modhe, me posë këta familjarë, mjerisht, edhe mësë me posë gjonat elementare të jetës. Flasim edhe pak për aktivitetet e shoqatës, për mes kësaj shoqate ju edhe keni ngrit padi nëse zgaboj, apo jo? Po, kemi ngrit padi. Keni mjaft edhe dokumente që i kemi edhe dokumentacione. Kemi edhe dokumentacione të mira të cilat i kemi dërzuar aty ku duhet, në zhduhet edhe në prokurori edhe në qeveri, dokumentacione bilibili edhe me skica, se ku ndodhin. Dhe me revemen të pe 2013, së është e material, i cili ka orë në një mënyrë të ndorë, mirë po nuk punohet një farë vëllneti jo të mirë për këtë qështje nuk ka vëllnet të mirë të punohet. Ke edhe një pyti të tërë, unë e pa ndështë e... Pra qështja e padis që e keni bërë, e keni një dëshmi aty në zyre. E kemi bërë një padi që shtash e... 12 vjetë, mërë e menë s'kem marë përgjegje. Dy mota kanë bo, pa di, mas luftër, thuja, një vetë, ja kanë mytë bombën dhe ja kanë kollë, e njona është në polici të punu një nga punu në motër medicinore. E kanë posë një avokat të njafshën në Bruxelles, edhe për mes ty nëse na nuk kemë drejtë njëherë, ne duhet në Beogradë, të në shqipë Beogradë, kur ta këtenu, mirë pa ata kanë posë drejtë për drejtë, si individ, edhe ju ka këthy, ka thonë, keni të drejtë, të ankoni, të risa edhe bashkia Europiane të merë parasysh nga gatë kërshon. 3-4 fjali i kanë ato. Kështu që nuk kemë përgjegje edhe pse ke bon padi, edhe pse bon padi penale, edhe me argumente, edhe me fotografi, edhe ku ka gjinë kohë, gjinë kushtuningë, që për shemë, dhe morat, se nuk vynë të flitet me emën, por edhe shijet me automat në dorë një grup i madhë që e ka ekzekutu. Kemi edhe shumë detaje që do t'i diskutojmë, mirë po tani të dashur miq, ne shkëputemi vetëm për pak çaste, më pas rikthehemi për të vazhduar këtë bisedë. Dashur miq, u rikthyem për të vazhduar bisedën këtu te këndi i diskutimit, po flasim me përfaqësuesin e familjeve të pagjeturve, Bacin Bajram Çerkini. I nderuar, së fundmi u hapën sërish
dyshime se ka vareza masive në Rashk apo afër Rashkës. A keni ju informacione të fundit se çka po ndodh realisht atje? Çfarë gjurmimesh po bëhen? Ne kemi dhe informacione prej Komisionit Qeveritar se kur kanë hasë në pjesë të trupit, automatikisht ndërprehet, por e thamë mas 5 vjetë, ndërprehet puna edhe kalen prej prekurorisë, kalen në durë të gjykatës. Njëherë kanë menduar se koha është shtire, nuk bëhet, punohet, mirë, po me sintimin e gjykatës kanë thonë jo, bëhet, punohet, por duhet përgatitet kësisoj dhe kanë përgatitet dhe është të punu, janë të punu edhe të mundu me i bashkan gjitë eshënët se ata janë të shkatërum ose të përzim dhe janë të punu. Ne si familjarë kemi lypë të shkojna dhe kemi pasë nishtë të shkojnë dhe sërbet e kanë analu mësë të shkojnë familjarët për në javën tjetër për shkak se duhet të kemë një takim, nishtër e kanë takimin me institucionet e Republikës Kosovës dhe asojt e Serbis se a dhëtë vazhdohet puna apo jo. Dhe neve nga kanë ashkallu të në këtë minut në kom hale akuzion edhe pse kanë thonë njëherë dhëtë mundohemi. Unë e këndisht të shkaj edhe vetë se nuk në ndalën askush. Mirë por këtë që ato që ka i kemi thonë edhe që i kemi po para se unë këmë qenë kishovak më stëmë, po edhe thirët një venë e jalovisht, më stëmë një 4-5 herë këmë qenë. Edhe e dhijat venë ku i kanë nëzirë, ku për nëzirën të vërtetë se. Mirë po atëherë ka qenë një zavendës prokurori një Stankovici. Edhe pëse zduhet të flasë me emna, por unë jam shumë i hapëm se ka qenë qashtu. Dhe mas 3 vjetë. Këmë thonë, pëse për mundoni vetën kër e kini njerin e gaqëm, qiteri këtu i ka prunë me kamion dhe i ka gjuhë qitu. Pëse tash ajë nuk vjen me tërgu që ku janë këtu? Përgjegje atina ka thonën, ajë njoni u dek, e njoni u gjallë, nuk po këzën morë me tërgu. Duhet me posë më brovitje. Por ka thonë që i kënë i këna prunë. Kanë gërmu në venet të cilët i bujnë do ljojë a sërbët e din 100% që atës ko. Edhe pëse për thëmë kështu? Edhe në Kozarevë, në pjesën e një ljumë të quët Kozicë, edhe aty kanë gërmu, aja është në pjesën e në i pazorit, bashkë që aty ku nuk ka thonë dëshmori, aji dëshimtari. Dëshimtari është gjallë, dhe të mësë gërma kompon, gërma qëtu. E këta i bujnë dhe ljojna su këku luhet sha. Këta janë njerës të cëllët kanë morë pore shumë, me punu në rudnicë, shumë po morën pore edhe në Kizhevak. Dhe tash, atu ku janë të gërmu, ku janë dollë dokumentacionit, janë dollë me ati mozhin satelitur. Jo që kanë tërgu këta. Asë këshin tërgu edhe 5 vjetë tjera. Mirë po, tash shka pëndodhë. Pëndodhë përgaditja e gjenozëve të kompletohen dhe të meret një pjesë e musës të qohet për verifikimin apo i bjen gjoko, a nuk i bjen të cëllet në neve edhe në murgë i kena dikon 300-350 pjesë. Dhe ju keni bëthirje që familjarët të japin si që keni quajt një pik gjaku që do të ndihmon të identifikohesh. Shpesher këmë bënë, do të bënë edhe sot. Oshtë interesant se në morgë i kemë disa trupa, por i kemë edhe shumë pjesë mërtore që duhet të shkohet familjarës në shpi. Por edhe shumë që një kukara gjaku. Dhe thuhet se janë urosë shumica jo pa ofër 2000 vetë, pa ADN. Dhe ata e kanë bërqë, me dhonë 3 pika gjak dhe
me këshyr apo ju bin, aspo ju bin gjako atyne pjesëve mortuore të cilat janë aty, dhe më stilom me I gju në një grup të përbasht të cilat nuk dihen të këna janë. Pse po bën Bajrami apel me dhonë të I pika gjak. Unë I kumbind në Mitrovic, kanë qenë 107. 107 vetë kanë qenë të vërrosën me mënyrë klasike. I kumbind me fillu, me dhonë gjakon dhe prej tyne I ndonë 8 gabim. 8 vetë kanë dalë gabim, veç 60 kanë prënu me dhonë gjak, me dhe ndonë gjak, te ideja ka që për shemët babës, kur e kena nëzirë, I ka dalë femen edhe nuk është, jeshtë baba e tina, sëtë kësaj ditë është shprazët vorri. Por ata po thëmë se na kanë bërë që ata që kanë vërrus në mënyrë klasike, me dhonë që ato tri pika gjak dhe me zbrozë institutin e mjekësisht ligjore. Po, çka prisni ju tani nga këto zhvillimet e fundit që po bëhen? A prisni se do të ketë rezultat? Une, spori bindja jene, me këtë përvojën të cilën të rësot këmë bisedu me të gjithë këta, ende nuk e kanë se rezultetin përveç fjallëve, se do tjetë pikë ose rënë ditës edhe në Bruxelles, edhe në Washington, personove të përgjetur. Nuk e kanë seriozitet. Të flitet edhe të mohën disa takime edhe të thot gjithë kena prioritet, do të kenë prioritet, do të kenë prioritet, edhe konkrete nuk ka asë gjon. Edhe prap nuk presë kësë gjon. Teri sa, mendoj, të qetë kushtet Republika Kosovës dhe të thetë nuk du të bisedoj kër e dihune se jenë njësë prej Kosovës që ka shtrupa. Kemë dokumentacion dhe përpaj këthy këta trupa, pa të regu, su kur që ke të regu ofër 900 vetë në batajnicë. Edhe I ke këthy, nuk ka bisedime, qëfar bisedime është? Na për njëpëm njërës të cilët I ke morë gjallë apo të sëptu dhe I ke quë mërana në Sërbi, edhe po thu, zdi ku I kumë lënë. Po kjo është anomalie, jashtë zakonisht e mua, dhe kjo është rrallë për thmi. E ta shkana, si familjor, nuk mujna me besu asë në komisionin, a në grupin punus, apo në grupin dialogus, të cilën do të bojnë Bruxelles, që e qesin rënd ditës por, për pa fotografit të cilat duhet I të jam shelin gojnë, Sërbisë të qërku janë, qërku I ki, edhe asë një herës duhet tremën pe të vërtetës. Dhe qëfar bashkëpunimi keni ju me institucionet e vendit në këtë drejtim? Unë këmë punu shumë, kohë 8 vjetë këmë kohë antar I Komisionit Qeveritor. Jem e zgjedhën antar I Komisionit Qeveritor I nderit me propozimin e të gjithë asë një këndër s'kanë qenë. Tash në këmë thrasin, nuk. Mirë po, bashkëpunimi I jun, me Komisionin Qeveritor, I falemendore se edhe telefonin kur t'ja këmë qelë, më kanë furë. Po informatat konkrete s'kem. Na kem bashkëpunime, mujna me mujtë takime, takime që forë dush, po informatat konkrete ju. Për çka, mu më duket se vëllëneti politik është I daptë. A mendoni se ky proces po vonën për shkak të ndjeshmërisë së punës që është? Jo, unë mendoj se kjo nuk kanë qaq shumë punë komisioni qeveritor për personat pa gjetën ku nuk e kanë një strategji. Strategjia duhet merret mrena për mrena në Kosovë, duhet jeket një herë për gjithmonë. Nisën Mitrovicën, bënë strategjin krye Mitrovicën. Njëse zubin për tukën ku dijen 100% që e 23 vetë në kaludër të vogën të vërrosën, njën nga një ku është dokumenti që e ka vërros edhe ushtria edhe policia, edhe të të ketë strategji, të hje këtë komune për komune. E jo, njëherë të shkohet në Gjako, tonë që të krejet Mitrovicë, Helen Mitrovicën shkanë për të vjevë, asë një vërrez të nëskajt nuk qitit. Strategjia, ose një planifikim I konkretizum, nuk është ashtash
ashteri me tash nuk po shohune që kanë një strategji në Mirfield. Bas, sigurisht që keni me thënë edhe shumë çka, sidomos për këtë përvoj për gjatë gjithë këtyre viteve që keni bërë në këtë drejtim, keni bërë një punë shumë të madhe. Për fund, do doja që nga ju ta dëgjojmë edhe një mesazh, edhe një porosi, sidomos për familjet e atyrve të cilet ende nuk dihet, pra për fatin e më të dashurve të tyre. Ne të gjithë ata të cilët nuk e din edhe nga shkelin të drejtat, elementare të drejtave njeriut, për personat të pagjetun, ne jep një besën Zotit se ata janë ma ngatë se na. Ata janë ofër Allah e gjeneshon në hu e na jem shumë larkë. Edhe e dyta, asë një herë mësë afroni partive, mësë afroni politikës, por që ndroni tamon si mishlimon, tamon si njerës të cilët e keni një dhimje, një plak të pashërushme, plak që 21 vjetë, edhe do të ndodhë shumë, do të shkojnë pa ditë ma të doshinë. Mirë, po që ata që jonë, edhe që ata që do të jesën masnive, mesazhi jam është që mështë ndalen. Nuk bënd të nolen tëri sot marsh vrim për personat pa gjetën, por edhe çdo komun të formojnë edhe bordin e trive që shë ka formu edhe Mitrovica. Se pa trit nuk mund të shtym, pa trit nuk ka. Une e du këtë studi, e du prisin e kësoj studi. Ja zakonisht, nështë edhe ma shumë se familjen teme. Por pa të rritë s'ka kur gjo, na të rritë duhet të edukujmë në të rrugën të cëmën Allah e Gjeneshon, u për në aporosit, të jem halomat fort, halomës dërzduhëm, halot shkujmë edhe në duhet, edhe në Beograd, edhe në Sarajevë, edhe s'di ku, po unë këm qenë edhe në Maroko, këm qenë edhe në Qipër, këm po në Qipër, Turk, i cili theke edhe 100 vjetë në Rënusha, kur bobën s'ka me lënë pa e lipë. Edhe 100 vjetë, mas 40 kusur vjetë e lipë ke bobën e vetë. E na e kemë hala toza, hala jënë të freshta venit ku pijonë, hala jënë gjokët e freshta. Edhe përësia jam është më stërzo. Falinderit shumë. Edhe një eri falinderit. Kisha mesit veçanë që e kisha në këta emision. Unë jam, diqysh për më duket i për me lëzgju, për një gjemoti, për një hoqe e cili me të vërtet i takon me konë edhe kryetar shteti, se jo veç që imam në Mitrovic, e du shumë, e përshëndes shumë, edhe shtofin e tina komplet, por edhe librën e tina e përqafoj bashkë së kur mi përqafu një thmi i temin më të doshtin. Pra, keni fjallën për hoqen e njës Roma? Po, për e njës Roma, i cili i ka shkru diso libra të cilën të shërujnë zemrën, të shërujnë të dhonë edhe fuqin e pëshimit, po edhe trunin të forcojnë. E njës Roma ka shkru, edhe dhe të shkru në dhe ishala, alo ma shumë dhe të shkru. Falinderit shumë edhe njëherë. Falinderit se ju. Zashur miq, kjo ishte biseda e veçantë e sot me këtu të emisioni Këndi i Diskutimit. Falinderit shumë që na ndoqët. Mirë pafshim.